Prokuroria e Durrësit ka pezulluar hetimet mbi vdekjen e mistershme të 4 shtetasve rus në qerret të Kavajës, për shkak se Rusia nuk ka kthyer përgjigje për letërporësitë e dërguara nga autoritetet shqiptare. Këta të fundit kanë kërkuar informacion përmes letërporësisë mbi të kaluarën e shtetasve rus që u gjetën të pajetë më 15 tetor të vitit 2021, si dhe rezultatet autopsisë së tyre, përfshirë dhe informacionet e tjera që mund të ndimojnë hetimin dhe zbardhjen e vdekjes së dyshimt. Fillimisht u dyshua se 4 rusët humbën jetën nga helmimi prej klorit në pishin, por kjo pistë u rrëzua më vonë, pasi sipas akt ekspertizës, rezultoi se në trupat e viktimave u konstatua prania e monoksidit të karbonit. Nëse pala ruse do të kthej përgjigje, atëherë do vazhdojnë hetimet për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje.